20 arsye përse duhet të hani çdo ditë banane. Të pasura me vitamina gjithashtu dhe minerale, bananet janë një frut nga më të shëndetshmit në botë. Konsumi i të paktën një banane në ditë mund t'ju ndihmojë në të ulni riskun për t'u prekur nga sëmundjet e ndryshme dhe të përmirësojë gjithashtu shëndetin tuaj. Të hash një ose dy banane në ditë ndihmon për të pastruar organizmin nga toksinat, për t'i mbajtur sytë më të shëndetshëm dhe flokët në një gjendje më të mirë për t'u ndjerë edhe më pak të fryrë. Dhe jo vetëm kaq. Shtimi i bananeve në dietën tuaj të rregullt mund të përmirësojë humorin dhe të mbajë larg komplikacionet e tij. Nëse nuk jeni mësuar të hani një banane çdo ditë, ja arsyet kryesore përse duhet ta shtoni këtë frut në menunë tuaj ditore. Ato ndihmojnë në uljen e niveleve të tensionit të lartë, ulin kolesterolin në organizëm, kontrollojnë ritmin e zemrës, rrisin energjinë, fuqizojnë muskujt, lehtësojnë problemet e zorrëve, forcojnë imunitetin dhe gjithashtu ndihmojnë edhe kundër shqetësimit që mund të kanosen nga problemet e stresit.